Ministri I Transportit dhe Infrastrukturës Edmond Agjinasto shprehet I vendosur për të rritur sigurinë në rrugët e vendit sipas standardeve të parashikuara. Kjo sipas tij për të qenë gati për sezonin turistik, por mbi të gjitha për të ulur numrin e aksidenteve në rrugët tona. Çdo kompani e kontraktuar, si dhe autoritetet rrugore që nuk I përgjigjen kërkesave të ministrisë, do të përballen me penalitetet përkatëse, shtoi Agjinasto. Vendosja e standardeve më të larta në infrastrukturë, qofshin ato në vetë në zbatimin e punimeve apo në elementet sinjalistikës do tjetë si pas normave, si pas projekteve dhe sigurisht gjithë kompanit duhet jenë përgjegjëse për realizimin e standardit më të lartë punimeve. Lidhur me unazën lindore të Shkodrës dhe bypassin, ministri garanton se dy projektet e lëna përgjysëm do të përmbyllen sa më shpejt të mundur. Ai vlersoi edhe marrëveshjen me qeverinë gjermane për mbrojtjen mjedisore të liçenit të Shkodrës me vlerë 20 milion euro, që sipas tij përmirëson përfundimisht rrjetin e furnizimit me ujë dhe sistemin e kanalizimeve në të gjithë zonën e Shkodrës. Është marrëveshje për të shtuar financimin dhe për të përfunduar projektin për sistemin e furnizimit me ujë dhe të kanalizimeve të Shkodrës, që do të thotë që ujërat e zeza nuk do të shkidhen, nuk do të derdhen më në liçen dhe ka drejt për drejt impakt në cilësinë dhe ekosistemin e liçenit të Shkodrës. Deklaratat Agjinasto i bëri nga Shkodra, ku mori pjesë në një koncert homazh vokal instrumental në përvjetorin e ndarjes nga jeta të aktorit Beb Shiroka. Ministria e Transportit ishte mbështetëse e këtij aktiviteti.